Ashtu siç ishte planifikuar më herët, para ditën e së shtunës në 11 tetorit është zhvilluar në pistën e stadiumit Loro Buriçi Kupa e Ikonave Fethi Dizdari. Pjesëmarrës në këtë veprimtari organizuar nga Shoqata Sportive Atletikës Vllaznia në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe Federatën Shqiptare të Atletikës në kuadër të Shkodra, qyteti evropian i sportit 2025, në nderim të një prej figurave të shuara të atletikës shkodrane dhe shqiptare, ishin një numër i madh sportistësh nga Shkodra, Tirana dhe rrethet e tjera të Shqipërisë. Krahas konkurimit në disa disiplina sportive për femra dhe meshkuj, ku figurën më të mirë sportive bën atletët e Vllaznisë, Shoqata Sportive Atletikës Vllaznia dhe Bashkia Shkodër nderuan me titullin mirënjohje figurën e Fethi Dizdarit pas vdekjes, si dhe veteranët e njohura të atletikës shkodrane, nxënësen e tij kampione ndërvite Marie Gjoni Dallëndysha, si dhe 2 motrat Blerta dhe Amiljeta Hasi. Organizuan një kupë të tillë në ndërim të babës tim, por në ndërim të një qytetari që ka dhënë kontributin e tij për vite e vite me radhë, jo vetëm si sportist, por edhe në edukimin e vajzave, në emancipimin e shoqënisë shqiptare. Sigurisht jemi shumë krenar dhe mundohemi të ecim në gjurmët e prindve tanë, të cilëve ju jemi mirënjohës për tani jetën, për edukatën dhe kulturën që na dha. Aktivitetet e tilla i duan Shkodrës së sportit, kulturës dhe të artit, që ndikon shumë në cilësinë dhe një jetesë më të mirë për të rit dhe një model për të rit e sotëm. Do thosha që kishte një pjesëmarrje të gjerë me pjesëmarrje nga qytetet si Tirana, Durrësi, Korça, Vlora dhe Lezhë. Siç dihet, aktiviteti ishte në nderim të figurave të sportit, Zotit Fethi Dizdari, një ikonë e sportit shkodran, e sportit të atletikës, ndër vite, që ka bërë histori në këtë sport, me disa herë kampion ndër vite me ekipin e femrave në vitet 60-70.